Ndërkohë që me dy doza, sa I përket vaksinimit të grupmoshës 18-24, janë vaksinuar 22.152 të rinj. Zonja ministra, ju falenderoj për informacionin që na jepni për vaksinimin. Ju lutem, shkollat. Po pra, po. Shkollat, ju lutem. Të lutem, ju lutem, zonja ju lutem shkollat. Kjo të përfundoj informacionin. Po I përgjigjen e asnjërës. Po pra, do I përgjigjem. A mund më thoni sa mësues janë të prekur? Këto dua të di. Ndoshta jeni ju të interesuar, po kolegët janë të interesuar të dinë. Sa mësues janë rimbursuar nga Covidi? Po Molini pse paguhen me 80%? E para një herë, ju lutem shumë zonja kryetare, ju lutem ato atë propagandën me sukseset tuaja për vaksinimin lëre li kur bëjmë aktin normativ. Dhe ju lutem shumë, unë nuk bëj propagandë këtu, unë punoj. Po, ju lutem, pse s'ka marr masat në për shkolla, pse shkollat janë të mbushura, pse 23.000 zonës janë në klasa me dy turne. Ju lutem shumë, kini durim dhe dëgjoni. Nëse ju ka humbur durimi, shkoni kërkojeni durimin dhe hajde të drejtohet për gjë, jo për të bërë propagandë. Se drejton një komision. Uleni zërin dhe e ka mundu raportoni për ato që ju kemi thirrur. Drejtoni komision shumë të rëndësishëm për të bërë propagandë edhe me shëndetin. Kështu që mos bëj politikë me shëndetin. Ju lutem për gjithë pyetjeve. Ki durim? Propagandën bëje tek shkallët e kryeministrisë. Ki durim? Ki durim se ju a kam thënë edhe një herë. Sa mësues janë të prekur nga Covidi? Ki durim? Ki durim? Sa janë rimbursuar për ki durim? Kurat e Covidit. Ju lutem, ju lutem zonja kryetare. Kaq dua. Kini durim, propagandën kini të shkallët. Durim, kini durim. Te shkallët përballë, ju lutem. Po se jemi mësuar vetë te kangjellat dhe duket sikur të gjithë dalim te shkallët. Lutem shumë tani. Asa, ki durim, do jeni. Ki durim, ki durim, se po, nuk e klasa as kur. Ju lutem, jo ka akti këto, të lutem. Ki durim, ki durim, me qetësi. Ki durim. Hajde, hajde. Atëherë, sa I përket të zonave për statusin student të vaksinuar, me dozë të parë janë 8.000 studentë. Ndërsa me dozë të dytë janë 4.000 studentë. Grupmosha 18-24 e kemi specifikuar edhe një herë, pra janë vaksinuar mbi 62.000 me dozën e parë, por për sa I përket përpjekjes që ne kemi bërë për vaksinimin e studentëve, që nga momenti që janë hapur universitetet, kjo ka rezultuar pra rreth 8.000 student të vaksinuar me një dozë. Procesi I vaksinimit, ashtu si kurse thash, është një proces shumë kompleks. Është një proces I cili kërkon bashkëpunimin e gjithëve. Ndaj, ne, si Ministri Shëndetësie, në çdo universitet, kemi ngritur pikat e vaksinimit në mënyrë që aksesi për studentët, por gjithashtu edhe për pedagogët të cilët ende nuk janë vaksinuar, të mundet të jetë një proces sa më I shpejt dhe më I aksesueshëm nga të gjithë. Sa I përket trajtimeve me paketën anti-Covid, dhe këtu dua të ndale, sepse është një çështje shumë e rëndësishme dhe nuk të doja asesi që të politizohej dhe absolutisht të jepi qytetarve informacionet të cilat shkojnë në dëm të shëndetit dhe mirëqenies së tyre. Komiteti Teknik I Ekspertëve tashmë prej tetorit, ka një tetorit 2020, ka një protokoll, I cili është një protokoll I certifikuar dhe rishikohet në mënyrë periodike, edhe protokolli I tetorit është një protokoll I ripar, pra, dhe që ka qenë I sugjeruar nga Komiteti Teknik I Ekspertëve, për sa I përket rimbursimit të shpenzimeve për dy format të smundjes, formës së lehtë dhe formës së moderuar. Duke marrë parasysh pikërisht mbështetjen që I duhet dhe pikërisht paketat e rimbursimit anti-Covid. Kur? Janë. Kur? Kur? Në nëntor të 2020-ës. Po për. Deri në nëntor? Po për tani do e bëjmë diskutim, jo, se unë ditë për gjithë në diskutim. Po e bëjmë e bëjmë diskutim. Tash jo të më digjoni të flasë, ose të unë... Kur? Po në nëntor, pra. Në nëntor, pra. Se I referohem edhe raportit të KLSH-s. Po që ju ka thënë që keni me keq menaxhuar. Po pa tjetër, I referohemi kujtë të duash, po pse qa problemi keti, kë po intimidon? Po që fa qarë, për që të thohë? Jo, nuk intimidoj, ju vështë duhet ishit aty fare në fakt. Prit ki durim, për gjithë keq menaxhimin e pandemis, ju duhet ishit aty, dhe në bastë raportit të lëshës nuk duhet ishit aty. E vendosin qytetarë dhe kështu që duhet të intimidon të drejtësia, jo unë. Të mos nga tërë me drejtësin ti se ke probleme, kështu që rjeket me drejtësin, në nejnë I shtatë për kushtetutës, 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 në nejnë I shtatë për kushtetutës,
do ishit sot aty. Po mos kimë rak fare se lëre drejtin bojë ka respekt. Po flas me KLSH-n, kështu që mos u nervozoni. Raporti KLSH-s tregon që keni marr shumë vonë masat, prandaj po ju them. Lutem shumë, raportet i diskutojmë. Po po, hajde ta diskutojmë në një seancë. Do të diskutojmë në një seancë po vetë se kemi bërë gati. Po do të flasim tani apo jo? Po të lutem, sa mësues janë rimbursuar nga 10.000 mësues që janë prekur? Të lutem, më ke ndërprer deri tani zonja kryetare, më keni ndërprer shumë herë. Po. Dhe mua më vjen shumë keq. Sa mësues keni rimbursuar? Që edhe deputetët e po s'po i përgjigjet pra asnjërës. Unë propagandën nuk kam nevojë të dëgjoj. Ti përgjigjet. Pyetja parë, e dytë, e tretë, e dhjetë. Kaq dua unë. Kaq, që të bëjmë pyetjet e tjerët. Ju lutem, sa mësues janë rimbursuar dhe me çfarë shume? Me shumë qetësi po e pyes ministrën. Faleminderit. Faleminderit. Janë 10.000 mësues të prekur, e kuptoni çfarë është bërë? 10.000 mësues të prekur, 14.000 fëmijë të prekur, e kuptoni? Është katastrofë. Lutem shumë se nuk na është nga. Të lutem shumë. Nga Ministria e Arsimit, jo nga Albana. Të lutem shumë. Toni është bërë katastrofë për shkak të keq menaxhimit, se i thonim ne bëni testime, merrni masa. 14 fëmijë të prekur, 10.000 mësues, është katastrofë ore. A ju shqetëson kjo juve apo jo? Po dakordo Klodi, ai ke parë këtë. Po pra ju i keni ato, tani lëre të jap informacionin që ju doni dhe bëni pyetjet. Sa mësues janë rimbursuar? Ju lutem. Atëherë, deri nga nëntori 2020 dhe deri më sot janë trajtuar falat me paketën anti-Covid të miratuar sipas protokolleve të mjekimit mbi 7500 qytetarë, nga të cilët 43% e tyre apo rreth 3200 receta për anti-Covid i përkasin formës lehtë. Nga 164.000 që ishin deri në shtator. Ju keni rimbursu 7.000, jo thjesht për të për taksim. Ju lutem shumë, zonja kryetare. 165.000 keni rimbursu 7.000. Ju lutem, zonja kryetare, që na dëgjojnë njerëzit. Po s'ka nevojë se njerëzit din të dëgjojnë shumë mirë edhe din të edhe të arsyetojnë edhe. Nga 165.000 keni rimbursu 7.000. Ju lutem shumë se nuk po i lini njerëzit të kuptojnë, sepse po i konfundoni. Sa mësues nga 7500. Po më dëgjoni deri në fund dhe do ta kuptoni ndoshta. Tani, dhe 57% të trajtimeve, pra, apo rreth mbi 4200 receta kanë qenë të formës të moderuar. Pse ndalem këtu? Ndalem këtu për të thënë që mjekët e familjes kanë bërë një punë të lavdërueshme përgjatë gjithë periudhës së pandemisë. Ata kanë ndjekur me shumë diskrecion të gjithë rastet të cilat janë testuar pozitiv dhe të cilët kanë patur nevojë për të marrë terapi mjekimi.